Min namn är alltså Tor. Ljudet till Jo på hon är på. Ja, han är där och kryp, tjocks då. Ja, kej till historien, på dem att kalla sig. Jag sa fan intressant. Jag sa, på mig, måste man bli en fajtor. Oj, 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 oj. Yes. Yes, jag måste bli en fajtor, på kej till att jag pack. Jo. Jo. Jo, på tom. Jo. Kam shumë sena. Hajde bëjë, hajde. Hajde. Po ti kallzoj di kujt tjetër. Kallzoj kujt na dush, po bëj sa kam interes. Kujtani të bëjë. Kujt na dush kallzoj, problemi. Di kujtanit. Kan? Di kujtani. Po kujt na dush. An. Çu ti kum kujt më lot di për ty vetë, kan kallzoj ta. Ski nevojë me kujt. Jo, po ndje e bëjë. Jo, jo, jo. Po shes se gjën. Ti ti kujt më lot që të ka mbërtit shtëpisë edhe tani. Ja, jo. Ja. Le ti të furë, o, sa me... Shqyqysh në Shemirjan, ata ketë. Po, ata mirësh në Shemirjan. Ata shqyqyrish Allah dhe gjithë mund mirë janë. Po, gjithë se që ki po ti, ata i ki mërzit dhe të kanë bërtit. Shumë, vëllaj, te. Te. E vërtejt, vëllaj. Që shtonë shtë, ju po merë keqë. Ne tani të kanë bërtit e ki kajtë të tani hajtë sa për... Qysh, ju vëllaj për ty, mërzit e shumë. Po, si nevoj mërë Allah me kajtë me kur të poshë qësi gjendje? Shumë gjendje të mirë. Ndjej edhe onë, njerë jam ndjej. Ski nevoj, do të gjallë. Anis. Ski nevoj. Kur ndjej, në dishka e shprejë. O, ski nevoj, lejtë e ndjejnë. E sa me të qështë ka hinë në krymë në hinë Ismailat? Mua? Po. Vetë. Rasisht... E ke këqyra? E të i këpër? Pe fillimit jo, e ku pas shu pe epizodës 10, qështu me thonë drejten, ku kom këthoj njerëzit o të lu me mërë një emision Valeoni, Valamala, një emision të fort. Qyshbe, a, një emision të fort personal, dhe me kisha pasaru kër rrugë, për dy. Ati në Artmotion, edhe, kur më thanë, no, këshyre, o, o, kur janë njësa, të e këshyre, wap, i s'ma lavë. Qyre një epizod, pa të rukon me shë një një jaftë. Dhe qështë unë e valkon më në gjynës. Qyre një epizod, këshyre, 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 uf, fare emisioni fort, up, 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 up. Të minin neve ketëve të familjes në hinin kry. Me këshyrë. Këshyrë, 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 farë emisioni së i fort, këshyrë, këshyrë, këshyrë. Reality show i pari që konë që kë, Kosovë, që i ka bon. Të e këshyrë, janë njësa dikur thash pej mas vitit ri, pej shkurtit e dim këtot, e këm pas njës të ju shkru së të mundi. Shkru, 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 ble këshyrë shatat, të isha konë nënë që kësha full, onë kësha thonë qështo, edhe që shohë kërë u konë, pa ta fullë me antë, mi ka pas këtëj, u konë ora në të majtë i nëmëtës, në të majtë shto. A i të ngu? Po, në të majtë i nëmëtës, e tha, Allah tha, e nuk e shë sa hatin ti? Tha, po për shë sa hatin, pa ti këke zhukë, qukë, edhe. Tha, që shto tha, a okej, okay, thash, jam interesun shumë, shumë me hinë një smalave, pëti. Tha, po do më të lanë, tha, pe shtatorit, tha, të këfiu më shtatorit që ka po banët, a ka vend për ty. Edhe, op, i fatashur dhe Valonit. Në Valonit që ka paspo, tani anti ka paspo, e tani, që ka me banë, ja po talu Valonit, nëmë në anti të WhatsApp, që do fëkë me apliku. Kërë e thira, tha, jam në lëqen, tha, të këshyri, tha, këtë thamë pe shtatorit, e kisha pas keq kuptu. Po për shtatorit ku më thonë këshyrëm, kanë e përzgjellëm, nuk jem cigot. Edhe, dyqysh se me një emision tjetër, pa ta apliku, të thesha me asë një anin, në tonë pranova, hu paket, e dhe emisioni, apo të kujtojt, cilë konë me fitu një kërë, a, duka gjenë. Edhe... Përmen, përmen, televizionë, përmen. U, u, më faljtë. Ja, vesh përmen. Për edhe nga, si të këqyrë, të këqyrë, të këqyrë, e këmë pasu këtë gjasat edhe në shtatorë, ka funë në shtatorit, pa ta shku në banjë. Që shkoj për qdo vjetë përshim, edhe kërë për më thirë anti, kërë për më shku një pranu, edhe të më thirë. Më harë të isha, mënë të më konë, ke fare misioni kësë i fort, a mënë më konë, a, tha, ma dha të Valonin, tha, në që tha, falë, alë, i kajti i thash i komunës shtimës, sta je mrena tejla o jashtë, thash ja jashtë. Tha Ani tha, kur t'vish, ta këna më t'vo me i mrena tejla, më vëdu. Tha, tha, që me antin, tha, falë një tash, kur mja një zhërimet, që shtek, të prit, veç ko po më thejrin, po më thejt nesër, në të majtë ola.
Në të mëjtë ura vjen. Shupja si një ditë qëto zi. Që kom bëtë kojtë me lotës. Dita parë farë ndjenje, farë ozët. Kur së rovët. Edhe... Që kom pas hek, shka të kloni, shka të rëtëky, shka një... Rënë, përmeni, përmeni, halo, halo. Azdo. Shka një, së në gjonë që kom kom, kur pom sa dikosh... Që kësa kak, që të ku të thyrë këta, o që këne, o mërën në taksit kalzon. Kur dikur e gjejta më në fond. Atë. Kur erda, himja, kur hina. Pisho këta. Ante, vale u një trener ka, u që dhe qa u, që shka ka njeri mirë, që shka ka njeri thjesht, që përne e kanë trener ka, me kandidat e kështu, së të isha, heç kë, nuk veç kur ta shumë më skejnë e kështu, edhe u konë kë, vidi? E që të këtë një fëtu zgritë? Po, edhe një tjetër, edhe një sezonë në skallumë që u konë ka funi, edhe ka pasar dhe një tjetër, e tani me këta më konë pasi një që që të bisejt të më kalëzu për gollë të me farë të korë për një rogë, dhe kështë. Edhe... Tani... A besën, zëtë, se 100 herë e këmë përmenë, te e këmë shtinë kamën, më këmë besu që së kësë kënë arë. E përshë, kur nuk banë me full për e ditë. Kur, zëmanë me thonë, është ashtu. Së thesha i ka qëkru, ne dikush e karolin më dokë më podohë, dikush të, e qëfarti. Se përde, da që janë kanë në sezonin e kalu një asë dhe mësë, isha e ka vetë rolin, se si serial, për ju. Të ne e për njësë, shtu e... Po bëjtë. Që u një për të mërëna se mërëvillë? Jo më bëjtë, një në dzesh kanë të bëjtë. Ha di shumë dhe ma. A dhe një kejtë alë? Gjumë e mërëjnë, më më. Hej, po prica, du janë flenjtë.